Atëherë, tani unë do bëj diçka shumë të rëndësishme për katër fermerët që mbetën pas në sfidë, do të hap një televotim. Dhe televotimin e deklaroj zyrtarisht të hapur! Votoni kë doni të shpëtoni, kë doni të shpëtoni, sepse personi me më pak vota do të largohet sonte nga ferma, pa patur mundësinë që të prekë finalen. Votoni, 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 në këtë televotim i bie të jenë Visi, Romiri, Iliri dhe Sara. Këta janë katër fermerët që mund të votoni, dërgoni sa më shumë vota sepse televotimi do të qëndrojë i hapur shumë pak minuta. Tani do të ndalemi tek një tjetër sfidë e këtyre ditëve, në fakt më shumë se një sfidë ka qenë një lojë shumë simpatike me kafe që fermerët tanë kanë bërë. E ndjekim bashkë. Sot ju pret një sfidë kreative në bashkëpunim me Segafredo. Ju do të ndajeni në dy skuadra, skuadra e vajzave dhe skuadra e djemve. Detyra juaj do të jetë që fillimisht t'i ngjisni me silikon elementët mbi telajo dhe më pas t'i dekoroni.